përshëndes dhe ju falenderoj për kohën tuaj, cili është mesazhi që keni për festën e pavarësisë dhe atë të çlirimit. Përshëndetje dhe faleminderit Eurovision dhe gëzuar festet e flamurit të gjithëve. Si është sot pas 111 vitesh pavarësi, Shqipëria, cili si e keni parë ju dhe cili është mesazhi që doni të përcjellni? Oh, it's beautiful it's beautiful to see that Albania has got such and Kosova have such a rapid development and such a great respect in the countries that recognize independence of Kosovo. And Albania and all the countries that are inhabited by Albanians are becoming more and more respected by all the world because of their new abilities, their new reports in politics, relations in politics. Faleminderit shumë për urimin, edhe i vjen mirë padyshim për zhvillimin e Shqipërisë edhe të Kosovës.